Zoti ambasador, përshëndetje, mirë se erdhët. Monsieur l'ambassadeur, bonsoir et bienvenue. Merci. Sa është kënduar hymni i Francës këto kohë, nuk besoj se është kënduar. Ndonjëherë e pam gjatë kongresit, mbledhja e përbashkët e dy dhomave të parlamentit francez, Asamblea dhe Senati. E pam të drejtuar nga Plaçi de Domingo në Metropolitan Opera të New Yorkut, surprizë për gjithë pranishmit. E pam edhe të kënduar nga kori i Opera të Paris, ku solist ishte edhe Roberto Alagna në mes. Çfarë ju bën kur shihni këtë shfaqje solidariteti mbar botës? Beaucoup d'émotions, Shumë emocion, beaucoup de réconfort. kam një ngushëllim të madh. Il y a eu des Marseillaises Marseilleza discrètes, attirant, është kënduar gjithashtu në Tiranë, tek piramida, dans le musée national. por edhe tek përpara muzeut kombëtar. À chaque fois, j'ai Dhe sa herë vraiment le kam sentiment d'être à la kam fois ndier entre la tristesse një et ndjenjë le sentiment de ne pas être seul. kundër tërheqësimit, dhe ndjenjë se nuk jam Le vetëm. sentiment du peuple français. Kjo është përmbledh gjithë solidaritet me popullin francez. Në fakt, nuk të doja t'ju prisja Je voudrais pas përsëri vous- në këtë studio. Kemi qenë bashkë hera e parë, pas sulmeve në Charlie Hebdo. Do kisha dashur t'ishit këtu me mua për ndonjë gjë më të gëzuar, për shembull muaji frankofonisë, ftesa është e vlefshme, por jemi për këtë ngjarje. Dua t'i referohem pak presidentit Hollande që e pam në kongres kur ju adresua parlamentarëve francez, por edhe ju në konferencën për shtyp që mbajtet të nesme në Tiranë, në ambasadë. Ju thatë Franca është në luftë. Kundër kujt? Contre qui? La France est en guerre Franca është në luftë depuis që prej le 13 novembre, 13 nëntorit, puisque ce qui s'est passé à Paris à Saint-Denis sont des actes de guerre. sepse ato që ndodhen në Paris, në Saint-Denis, janë akte lufte. 130 morts, 600 blessés, 129 të vdekur, 600 të plagos, c'est tout à fait të njerëz që gens ishin paisibles, normaux, écouter de la musique, buvaient un verre. që i pëlqenin muzikën, pinin një gotë verë, dhe nuk ishin vetëm francez. Ishin shumë nacionalitete, shumë me qytetarë. Ishte belg, tunizian, algerian, Vénézuélien, venezuelian, égyptien. egjiptian. Enfin, je veux dire par là que c'est Dhe pas këtu duhet të them se nuk ishte thjesht një atentat i bërë nga një grup terrorist, si atentatet tjera që kanë ndodhur në Francë. Është një akt lufte. Ato njerëz kanë përdorur metodikisht armë të tyre dhe i deklaruan luftën në Francës. Por nuk është hera e parë që Franca merr pjesë në bombardime kundër pozicioneve të ISIS-it. Daesh, si kurse i quajmë ndryshe, kam parasysh të operacioni Shamal, që ishte bombardime franceze kryesisht në pozicionet e ISIS-it në veri të Irakut. Sepse atëre vlerësoi që nëse do të bombardoheshin pozicionet e ISIS-it në Siri, kjo do të forconte pozitat e presidentit sirian Bashar al-Assad. Sot Franca bombardon pozicionet e ISIS-it në Siri, konkretisht kryeqendrën e tyre Raka. Çfarë ka ndryshuar tani, qoftë nga këndvështrimi politik, qoftë nga këndvështrimi ushtarak? Je pense que ce qui a changé, c'est qu'on est passé Ajo d'une që ka position ndryshuar se de kemi kaluar nga një légitime pozitë. Des gens venaient commettre des attentats. Të atentateve në Francë, sepse njerëz binin bënë atentate në Paris duke nisur nga Siria. Pra Franca hyn në luftë ofensive. Presidenti vendosi që të intensifikonte në të konsiderueshme bombardimet, Raqqa, précédé à la sidomos në qytetin e Rakas, des cuves de carburant, des centres d'entraînement, des centres de kundër commandement, qendrave të stërvitjes, kundër qendrave të grumbullimit të terroristëve. riposte, Ishte një lloj përgjigje, offensive. pra kaluam nga sulmet përgjigje që ripost në sulme ofensive.
lem kohë përkthimit, atëherë pyetja kam të bëjmë me evokimin e nenit 42.7 Donc, l'autre question concerne traktatit për l'article Bashkimin 42.7 Evropian. Dhe du pyetja traité de është l'Union pse européenne. është evokuar ky nen dhe nuk është evokuar titulli 5 i traktatit të NATO-s, aq më tepër që e kam lexuar për kuriozitet se çfarë thot neni 42.7 i traktatit të Bashkimit Evropian, dhe është një traktat që i bën një referencë eksplicite NATO-s. Dhe pse të evokohet neni 42.7 i traktatit të Bashkimit Evropian, ndërkohë që bisedohet treshe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Rusinë. Pra, a nuk po shkohet drejt një plani tresh Francë, Rusi, Shtetet e Bashkuara, dhe duke lënë më njanë qoftë NATO-n, qoftë vendet anëtare të Bashkimit Evropian, Franca nuk i ka duart e lidhura nga vendime që duhet i merrte në mënyrë kolegjiale në gjirin e NATO-s. Kam parasysh kur NATO bombardoi Jugosllavinë gjatë 99-s, komandanti i NATO-s Wesley Clark ankoi sepse shefat e shteteve dhe të qeverive të vendeve anëtare të NATO-s europian nuk binin dakord për shënjestrat dhe duhej konsensus që bëheshin dakord. Se kështu Franca e ka duart e lira dhe bombardon çfarë do kur do, pa dhënë llogari. Kjo është arsyeja, një liri më e madhe nga pikpamja operacionale? On ne va pas ennuyer vos téléspectateurs avec des éléments de droit interne. Nuk duhet ja bisë spektatorët tanë me elemente shumë teknikë, përgjigje shumë thjeshtë. L'article 4 et 5 Neni 4 dhe 7 parashikon se kur një nga vendet e aleancës sulmor duhet të ndohet nga gjitha vendet e tjera të aleancës. Simplement, Thjesht do të ce them, que nous voulons, nous, c'est ajo që ne avoir la duam coalition la plus large. të kemi koalicionin më të gjerë të On a eu mundshëm. recours à ce fameux article que vous évoquez pour la Kemi première përdorur fois të artikull të nënt të cilit ju evokuat, du traité de l'Union européenne, qui Li- permet non seulement të traktatit de të Bashkimit Evropian, l'ensemble për të thënë që ne jemi të des gjithë së pays de bashku, l'Union européenne, mais également à por l'OTAN, edhe mais également à tous ceux qui voudront se në gjitha të joindre, vendet et që qui ont duan déjà të marrin commencé à se pjesë, joindre à la coalition. që duan të lidhen me koalicionin, gjitha vendet që janë anëtarë të NATO-s apo vendet të Bashkimit Evropian, përfaqësuesi francez i kërkoi shteteve të bashkuara që të angazhohen direkt në luftën kundër terrorizmit. Pra më herë përdoret në ana juridike sepse ky argument sepse ne përpiqemi të zgjerojmë sa më shumë të mundemi koalicionin tonë. Unë ju pyeta, duke ju referuar dhe nenit 5 të NATO-s, traktatit NATO-s, të traktatit Atlantikut Veriut, sepse edhe Shqipëria është anëtare e NATO-s, dhe si një vend i tillë do të ishte edhe ajo e detyruar të ishte pjesëmarrëse, megjithatë pyetja prapë është e vlefshme. Franca pret diçka konkrete nga Shqipëria në këtë koalicion të gjerë që ajo do të ngrejë? Le peuple albanais, les autorités albanaises ont toujours été un allié fidèle. Non seulement c'est un allié fidèle, mais c'est surtout un allié efficace. Et quand on demande aux Albanais, au sein de l'OTAN, de faire ce qu'ils doivent faire, Shqipëria është një vend i NATO-s dhe shqiptarët bëjnë pjesë në NATO. je suis certain de ce que je dis. Donc, le moment venu, Në momentin që ne do kemi saura nevojë për faire Shqipëri, sa part Shqipëria do arrijë të luajë rolin e saj pour lutter contre Daesh. për të luftuar D'ailleurs, kundër Daesh, Daeshit. qui n'est pas un État, qui n'est Daesh pas nuk është islamique, një shtet islamik, parce que c'est un ramassis de barbares et Është qui një n'est pas grumbull non plus barbarësh. islamique, parce que je crois que nuk ça kanë fait bërë, un nuk jugement është një aux shtet amis. islamik. D'accord. Daesh, si vous préférez, nëse preferoni Daesh, por ne themi ISIS, akronim është shkurt, ka përshtypjen se është e njëjta që Daesh është arabisht, ISIS pak rëndësi ka, nuk është një mjegullnaj, diçka e vështirë për t'u kapur, sikur se ishte Al-Qaeda, cilën duhet shkojë ta kërkojë në për shpellat e Tora Borës, ndërkohë që ISIS, kalifati, shteti i vetëshpallur islamik, ka kufit për të caktuar. Kështu që pyetja është nëse është e mendueshme një ofensivë toksore, nga kush, me kë, dhe
po ju sjell në vëmendje jo më larg se sa sot raportohet që Bernie Sanders, që është senator i Vermontit, kandidat për garën e Shtëpinë e Bardhë, kishte hedhur një ide për rishikimin e NATO-s në mënyrë që thot shprehimisht ne kemi nevojë për një NATO të re që të përfshi dhe Rusinë për të mundur ISIS-in. Unë nuk dua që ju të komentoni deklaratën e Bernie Sandersit, se ai është një zë në gjithë të, po pyetja është kush mund të shkojë të luftojë ISIS-in në terren? A është e mendueshme kjo gjë? C'est imaginable. Je suis pas un spécialiste des questions militaires, mais Nuk jam një specialist për çështjet ushtarake, por thjesht duhet të them se puna tani është që të thyen bërnjet këtyre strukturave ushtarake dhe këtyre struktura komanduese me anë të bombardimeve. Të shkatrojmë rezervat e tyre të naftës, të kampet e stërvitjes dhe qendrat e komandimit. Ofensiva në tokë sot është e mundshme, por nuk është akoma në rendin e ditës. Vendimin do ta marrë autoritetet kompetente në momentin e duhur, por natyrisht të gjithë ushtarakët, sulmi ushtarak tanishëm është më i munduri. Tani për tani po mundohemi ta shkatrojmë shtetin islamik, që për mua nuk është një shtet, por është një grumbull barbarësh. Ti ndalojmë ato të pushtojnë një territor i cili ishte lënë i lirë pas një lufte civile. Ju thatë disa herë nuk është shtet, do ta rimar pak këtë argument, por më lejoni t'ju bëj edhe një pyetje. Nuk jeni ushtarak, thatë, por jeni gjithsesi ambasador i Francës, kështu që pyetja ka të bëjë me aftësitë ushtarake të Francës për të projektuar një herazi në disa terrene operacional. A është e mundshme, a është e kushtueshme? Kam parasysh që Franca është aktivizuar, është e angazhuar në Republikën e Afrikës Qendrore, në Mali, në Kosovë, në Afganistan, tani në Siri. Nuk peshon pak shumë kjo? J'aime bien votre question parce que Më je pëlqen crois shumë qu'elle pyetja juaj, permet aussi de sepse comprendre ce na que lejon représente la France. të kuptojmë se çfarë Dans le përfaqëson monde, Franca c'est në un botë, membre permanent du është Conseil de sécurité. antare Et à ce përhershme të titre, Këshillit të nous Sigurisë avons des obligations. dhe në këtë funksion kemi detyrime dhe gjithë bota. Ka një fjali të shkurtër që të presidentit Holland që ishte shumë interesante në Kongres. Ça coûte cher, c'est Pyetja na kushton shtrejt, do kemi buxhet shtesë etj. Dhe ju përgjigj. Non pas simplement parce que je suis ambassadeur de France, mais parce que je la trouve très Është një frasë jo se ambasador i Francës, por më duket shumë e saktë. Nous ne sommes pas élus maintenant dans le temps du pacte de stabilité, mais dans le temps du pacte de sécurité. Nuk jemi tani në paktin e stabilitetit, periudhën e paktit të stabilitetit, me jemi në periudhën e paktit të sigurisë. C'est un pays qui sait se Pra, donner les Franca moyens duhet të gjejë mjetet de prendre les mesures qu'il për faut të marrë masat që duhen quand on la menace et kur ajo on va kërcënohet s'apercevoir que dhe ça do ta va shohim se coûter très cher. kjo do kushtoj shumë shtrenjtë, por jo vetëm Francës, nuk jemi vetëm i vend. Domethënë Franca e ka mundësitë dhe ajo do t'i Donc, shfrytëzojë ato. La réponse est oui, sans Përgjigjja është commentaire po. diplomatique. Dakor. Dhe nuk pa bërë komente diplomatike. Ju thatë disa herë që ISIS nuk është një shtet. Ndaj të njëjtën ide me ju, është më shumë një ideologji se sa një shtet i strukturuar. Duke qenë se është një ideologji, a mund ta luftojmë efikas, nga pikpamja efikase? A nuk mund të ndodhë që mjediset e defavorizuara të besimit musliman në Francë, në Belgjik, në Gjermani, në Mbretërinë e Bashkuar, të jenë, le themi, të aftat të furnizojnë ushtar për këtë kaos. Dhe si mund të zgjidhet ky problem? Abaoud, par exemple, për shembull, ishte nga Belgjika. Daesh est un mouvement terroriste. Daesh është një lëvizje terroriste. Ai mbjell terror në gjithë vendin.
Daesh vërtet shumë, ka vrarë shumë musliman, si dhe antarë të feve të tjera. Nuk jam dakord që Daesh është një ideologji. Është një grup barbarësh pa nder dhe pa fe. E them që duke parë janë njerëz që nuk kanë fjalë, nuk bëjnë pjesë në shoqërinë dhe kanë vendosur të rrinë të njohen nga shoqëria, nuk kanë fe, nuk kanë besim, nuk kanë besë. Nuk është një luftë kundër jetës e kundër njerëzimit. C'est pour ça que Për këtë arsye, je vous avoue que le rapprochement avec les gens défavorisés, avec les musulmans. afrimi i tyre me njerëz që janë të defavorizuar, me muslimanë të ndryshëm, Dans mon pays, il y a des gens për të mbjellë terrorin, siç bëhet në vendin tim, aty ka shumë njerëz që t'i banojnë, ato punojnë shumë, është shumë vështirë për të siguruar jetën. Në vendin tim ka shumë njerëz që kanë një vi nga origjina nga këto vende, origjina modeste, janë njerëz që kanë punë, punojnë, përpiqen, janë qytetarë të thjeshtë. Po ti ngatrosh ato me plerat e Daeshit është shumë e gabuar. Sepse kjo do bënte që të ne binim në kurthin e Daeshit, të arrijnë në përfundimin që ata duan. Pra të jesh i varfër, të jesh musliman. Nuk ka asgjë të bëjë me Daesh. Sepse ato njerëz nuk janë as të varfër, as musliman, ato janë banditë dhe pikë. Nuk e di se si e përktheu përkthyesi, fjala rakaj është shumë e fortë në frëngjisht. Ty bëj edhe një pyetje për ISIS-in. Presidenti Vladimir Putin në samitin e G20-s tha se ISIS është financuar nga rreth 40 vende, përfshirë vende antar të G20-s. Keni një koment për këtë? Madje bëri thirrje që duhet ndaluar tregtia e palishme e karburantit, e cila arrin me kilometra të tërë që mund shihen nga 4-5 kilometra lartësi nga toka pa që nevoja për të përdorur satelitet. D'abord, vous parlez du G20, c'est bien. Parce qu'effectivement, le G20 a pris des décisions importantes. G20 ishte shumë e rëndësishme se bëri të mundet të merrshme vendime të rëndësishme. D'action. Pra u kryer grupi i veprimit kundër terroristëve. Së dyti, është e qartë se Daeshi është i financuar duke vjedhur naftën, duke vjedhur objekte arkeologjike, duke bërë presion njerëzve, dhe ka njësë të tjerë që janë bashkëpunojnë me Daeshi. Me drejtën penale, bashkëpunëtori do të ketë të njëjtin dënim, do të marrë të njëjtin dënim me autorin kryesor të krimit. Ont intérêt à faire attention parce que la grande différence, si vous voulez, entre une entreprise et un État, pour ça que je vous dis qu'un État, c'est qu'un État a une très, très longue mémoire. Se një shtet ka një memorie shumë të madhe. Shumë si embargo që ka funksionuar me vende të tjera, kam parasysh Kubën, ku shumë vende nuk mund të tregtonin me të, apo... Un embargo est dirigé contre en général, contre un État, là moi je vous parle d'entreprise. Si des entreprises, d'ailleurs j'enlève le mot si, quand les entreprises en question seront identifiées, je pense que le mot embargo sera un petit peu insuffisant pour dire ce qui va leur arriver. Pa mjaftueshme për të treguar se çfarë do të ndodhë atyre ndërmarrjeve. Revenant en France. Ju thatë që gjatë atentateve të 13 nëntorit pati komësi të ndryshme, egyptian, tunisian, maroken, pra edhe njerëz të besimit musliman. Megjithatë, këto atentate a rrezikojnë të provokojnë tensione sociale në Francë, a rrezikojnë këto të krijojnë amalgama kryesisht kundër muslimanëve? Ma réponse est clairement non.
Përgjigjja ime është qartë, jo. Les gens de Daesh Njerëzit e Daeshit voudraient nous terroriser. Le mot terroriser signifie duan clairement të terrorizojnë. Terrorizosh do të thotë segmenter notre société. ta presësh, ta segmentosh një shoqëri. Ils n'y arriveront pas parce Ata que, nuk do të mund ta bëjnë këtë gjë. vous savez, en Sepse France, il y a Në Francë 2, 3, 4, ka 5 2, 3, millions de 4, musulmans. D'ailleurs, 5 milion je vous fais musliman. remarquer que les statistiques religieuses Sepse sont duhet interdites them, en France. Donc personne duhet n'est ju capable theksoj de se dire statistikat combien il y fetare a në de Francë janë musulmans en ndaluar. France. Nuk mund ta Ils dim sont se très sa nombreux. musliman ka në Francë. Et Mund të jenë il thjesht n'y janë a të shumë pas në numër. d'amalgame possible Nuk mund të entre bëhet amalgam la composition mes sociale, la composition përbërës religieuse shoqërore, përbërës fetare de të notre një pays të vendit tonë. et le comportement Dhe sjellja absolument criminel. është absolutisht Moi, je voudrais qu'on sorte un peu criminel et terroriste. du discours de l'excuse ou du discours de Unë nuk jam për l'explication. ato Parce que fjalët që sinon, on thonë comprend rien. komentet Et on ne sait plus où est le e bien, menjanimit où est le të mal. menjanimit disa shtresë të shoqërisë. Pour moi, sepse le nuk bien, di c'est se les braves nëse gens qui ku është buvaient mirë un dhe verre keqe. ou qui Për mua, écoutaient de la mia musique. është disa njerëz qui që po étaient pinë des një gens gojë, que që dëgjonin muzikë, ishin On njerëz sait, des françaises, Vénézuéliens, des Algériennes, Algériennes, ou des Tunisiennes, ose tunisian, et puis des voyous. dhe Voilà. pastaj Et, në anën et- tjetër et ishin essayer banditët. d'expliquer le comportement des Pra, voyous par je ne sais nuk quelle mund të shpjegohet explication qëndrimi dhe sociologique sjellja e banditëve d'une me certaine manière, një lloj përgjigje logjike. porter atteinte à la mémoire de ces gens-là. Sepse Voilà këtë pourquoi je do suis që të peut-être cenohe un petit peu memoria trop e këtyre viktimave. virulent, je vous en demande pardon. Prandaj ju kërkoj falje që nuk mund të zgjatem më tepër në këtë çështje. Më lejoni të këmbgul pak fare Sistema dhe sistemi në këtë pikë, sepse ju thoni që vërtet Franca, dhe unë e di, e kjo është e vërtet, që Franca nuk mban statistika nisur nga besimi fetar, nga besimi, mirë thash, fetar i qytetarëve të saj, por kur kemi përpara një maroken, një algjerian, një tunizian, e dim që ai nuk është një katolik i Alsasës. Kështu që kjo kishte të bënte me çështjen e amalgamës. Kjo pyetja e amalgamës kundrejt muslimanëve këtë kishte. Megjithatë, më lejoni ta riformuloj pyetjen. Franca ka qenë gjithmonë një tokë azili. Madje ka një ONG në Francë që quhet France Terre d'Asile. Franca tokë azili. Ka pasur italian, ka pasur armenian, ka pasur shumë portugez, ka pasur polak, senegalez, ivoarian, nga bregu fildisht, deri dhe shqiptar, të cilët janë integruar mirë në shoqërinë franceze. Si shpjegohet që të gjithë autorët e atentateve janë me origjinë magrebine? Je vais vous répondre en vous posant une question. C'est qui les Maghrébins dont vous parlez? Est-ce que ce sont les Algériens, les Marocains, les Tunisiens qui ont combattu pour la libération de la France pendant la Première Guerre mondiale? Il y a, à Korça, il y a un cimetière, 640 tombes françaises. Lisez les noms. Sikur të lexoni emrat, është shumë Pendant la interesant. Deuxième Guerre mondiale, Në luftën e dytë on botërore, n'a pas été gjithashtu, savoir, on ne cherche toujours pas à savoir s'ils étaient unë nuk musulmans. shtroj pyetjen nëse ishin Ils sont muslimanë. venus nous aider à libérer Ato notre erdhën territoire. të na ndihmonin për të shlyer Francën. Est-ce que quand vous parlez des Nëse Maghrébins qui ont flisni du për mal à s'intégrer, magrebianët est-ce que vous parlez des që kanë Tunisiens? shqetësi të integrohen, Est-ce que vous parlez des chefs d'entreprise a e flisni français për qui aujourd'hui en France, supermarketit à francez që créent sot des në entreprises, Francë créent des po hapin emplois? vende pune, hapin Nous, biznes. on n'a pas ces statistiques-là, Ne on nuk n'a i kemi pas këto cette lloj approche-là. statistikash, nuk Vous connaissez është parfaitement la ju France et njihni je sais shumë que në votre Francë. question est à la E di fois që une manière pyetja de juaj është m'obliger à porter témoignage de ce qu'est la société française. doni që të unë Nous ne të shpjegoj faisons se pas çfarë cette është distinction-là. shoqëria franceze, ne nuk i bëjmë këto lloj dallimesh. L'assimilation, l'intégration, c'est difficile. C'était Integrimi plus në facile Francë peut-être en ndoshta 1950, është en vështirë, ka 1960, qenë i 1970. lehtë më Maintenant, përpara c'est ndoshta. difficile parce qu'il y a la Tani crise. është pak më Mais, vështirë, ndoshta sepse është kriza. C'est pas une question Por nuk ethnique, është c'est pas çështje une question etnike. Nuk është çështje nationale. Non, je me vous kondesim. rassure. Je Po vous të donne mon ju sentiment garantoj. personnel. Megjithatë, në dhjetor ka zgjedhje rajonale. Këto ngjarje, a mund sjellim një avancim të ekstremeve? Kam parasysh këtu kryesisht Fronti Nacional. Vous savez, en général,
n'aime pas parler de politique intérieure française à Përgjithësi l'extérieur nuk du më pëlqen conflit, të flas në politikën Alors, je politikën voudrais- e brendshme franceze, par respect pour vous, juste deux por petites për remarques. respekt për ju, për Moi, je remarque que tous les responsables politiques ont fait bloc Të derrière gjithë le ufisët gouvernement quand il politike s'est në agi de Francë prendre janë des bërë të gjithë së décisions. bashku në qëndrim Les të vraies vërtetën. décisions. Bon. Et ma deuxième remarque, Dhe c'est, çështja e dytë është se comme dit le poète, malheur thotë à poeti, celui qui voudra utiliser le malheur pour en profiter. fatkeqësi për atë që të përdor fatkeqësinë për të përfituar. Donc la réponse est oui. Para përgjigja është po. Donc la réponse est oui. Ma réponse est malheur à celui qui voudra utiliser le malheur pour en profiter. Vim tek një moment pak delikat, ku duke u referuar sot gazetës Le Monde, qoftë kryeministri Valls, qoftë ministri i Brendshëm Cazeneuve pranonin një faj, një dështim në zinxhirin e sigurisë. Abdelhamid Abaoud ka ardhur në Francë, thot kryeministri Valls, dhe ne nuk e dim se si ka ardhur në Francë. Pra kemi në harkun e më pak se një viti, 10 muaj saktësisht, 2 atentate të mëdha në Francë. Keni një koment për këtë? Deux commentaires. Est-ce que vous savez combien il y a de personnes étrangères qui entrent en France tous les ans? A dini 80 millions. Je sa répète, të huaj kanë 80 në millions. Francë? 80 hyrje Deuxième në élément, Francë, 80 milion. Posons la question à l'envers. Est-ce Dhe në que pyetje ndrysh, ce n'est pas parce que la France ndoshta est sepse justement très Franca efficace është pour shumë lutter contre le efikase terrorisme, për të luftuar kundër terrorizmit, que ces gens-là që këto njerëz, attaquent la France? se për këtë arsye këto njerëz sulmojnë Francën. Est-ce que Është pour obtenir le résultat que souhaitent ces gens-là, duke dashur të arrijnë c'est-à-dire rezultat të détruire caktuar notre ato, liberté de Pra, circulation, të notre cënojnë lirin liberté tonë të de rencontre, qëllimit, notre lirin liberté tonë d'être, për të takuar me njerëzit, nous devons nécessairement ndoshta ne duhet patjetër imaginer të des mots imagjinojmë que moi que je ne saisis pas, le mot de, se nuk le e mot de kuptoj faille vetë que fjalën. vous employez Në signifierait dështimin que, të cilët ju e d'une përdor, certaine manière, la që do të France thoshte se se në farë trouverait mënyrë au në milieu Franca de nuk do të jetë l'Atlantique, nuk është në toute seule, et qu'on pourrait simplement y arriver un par un. Non, c'est pas comme ça que ça marche. Franca nuk është në gjendje të kontrollon të gjithë këto hyrje dhe mund të kontrollon të njerëzit vetëm një nga një. Est absolue et claire. Sikur përgjigja është absolute, është e qartë, që policia jonë, Notre gendarmerie Gjandarmeria on fait un travail extraordinaire. kanë bërë një punë të jashtëzakonshme Blessés dans nos rangs. në ndihmë të plagosëve Je ne sais pas si on peut aller faire reproche nuk është një kritikë që devant mund ces të tombes et devant ces po lits nuk mund të bëjmë d'hôpital. kritikë të tjera ou për devant para ces të vdekur, familles. për para të rëndëve. C'est un combat extraordinairement Është një difficile. Je fais betejë référence à jashtëzakonisht e vështirë. d'anciennes Kam fonctions lëvend këtu auxquelles j'ai pu avoir accès. i referohem për eksperiencën time të gjatë Si që kam pasur, vous funksionet që kam voulez pasur në jetën time. faire un cadeau Nëse royal doni à ces gens-là, t'i bëni një dhuratë c'est atyre njerëzve, vous entourer la France, votre pays de Atëherë- barbelés. Et atëherë ça, mjafton c'est që ça të qui- Franca ta rrethojë me tela me non, gjemba, vendin tuaj me nous, tela on va me gjemba, essayer por de jo, combiner ne la lutte përpiqemi të implacable pour la kombinojmë sécurité, luftën kundër këtyre la njerëzve recherche me masat e des auteurs. Vous avez sigurisë remarqué, dhe kërkimi e fajtorëve. Ju keni je regarde ça d'Albanie, vous avez remarqué la vitesse à laquelle on a a keni parë me sa trouvé shpejt ces gens-là, on les i a kemi gjetur, i arrêtés, kemi arrestuar. c'est quand même, je veux dire, en peu de temps. Diçka që bërë me kohë shumë të shkurtër. Kjo tregon se është një sistem që se besoj që ka dështime, nuk e kuptoj këtë gjë. Ajo që është e sigurt është që bilancin e shërbimeve të sigurisë në Francë nuk do ta bëjmë dot ne këtu, po ju lë kolegëve në Francë ta bëjnë, por unë thjesht ju referova atyre që gazeta prestigjioze Le Monde ka shkruar apo deklaratave të Marc Trévidic, i shefi polit antiterror në Tribunal de Grande Instance de Paris, i cili bënte me dije në valët e Franz dyshit se ka pasur në zyrën e tij në muaj ngusht
dikë që i kishte thënë që i kishin kërkuar të bënte sulme terroriste gjatë një aktiviteti. Pra informacioni ka qenë. Por bilancin e forcave të sigurisë nuk do ta bëjmë dot ne këtu. C'est ce qui est bien en France, c'est que tout le monde peut donner son avis sur tout. Franci se çdo njeri mund të japi mendimin e tij. Jashtë batutave të cilat tregojnë që ne jetojmë me ekzekutimin e Abaoud. A mund të thuhet se kjo celul u shua? Kur i presim kokën gjarprit, trupi i tij pushon si jetuari. Apo Franca i ndruhet celulave të tjera të cilat mund të bëjnë atentate apo aksione terroriste në Francë apo në vendet e tjera europiane në ditët dhe muajt në vijim. Je pense qu'il y a peut-être une erreur de traduction, mais en France, il n'y a pas d'exécution. La peine de mort a été abolie en 1981. Des policiers ont abattu ce terroriste en état de légitime défense. Je rappelle qu'il y a eu 5000 impacts de balles, que ces gens-là étaient lourdement armés, que les policiers blessés. Donc je pense qu'il s'agit d'une simple erreur de traduction. Pour répondre à votre question, la réponse est, est-ce qu'il y a encore des menaces en France? La réponse est oui. Claire, le terroriste qui a été tué a été au moins à l'origine de 4 attentats déjoués en France. Et je pense qu'il y a encore quelques têtes de serpent qui existent encore en France. Combien, si je le savais, je ne vous le dirais pas, mais je ne le sais pas. Mais je pense que nous avons décidé de maintenir une vigilance extrême. Et je crois que nous avons raison, pour la simple et bonne raison que vous imaginez quand même 8 personnes. Qu'est-ce que c'est que 8 personnes? Dans ce studio, nous sommes 8. Ces gens-là, 8 personnes, ont réussi à eux seuls à déclencher ce mouvement, 130 morts, 600 morts. Peu pour faire beaucoup de mal. Mais ça ne veut pas dire qu'ils sont nombreux. Mais donc il faut rester vigilant. On a appelé ça une guerre asymétrique. Et donc, ma réponse est positive. Oui, il faut rester méfiant. Et nous Zgjatur me 3 muaj, gjendjen e jashtëzakonshme, l'état d'urgence. Çfarë do të thotë kjo? Me që jemi tek vigjilenca, pra për Republikën, për qytetarët, për dhe ndryshimi i paralajmëruar i kushtetutës në Francë. Pas vous faire un cours de droit parce que c'est ennuyeux, je vais simplement vous expliquer que la déclaration de l'état d'urgence signifie la limitation de la circulation de certaines personnes, l'interdiction de certaines manifestations, la possibilité de faire ce qu'on appelle des perquisitions administratives. Derrière votre question, je vais en quelque sorte la résumer, vous êtes en train de me dire, est-ce qu'il n'y a pas une limitation des libertés? La réponse est oui. Pendant une période temporaire, c'est absolument nécessaire parce que c'est pour ça que ces dispositions existent. Alors, on va réformer la Constitution parce que la loi sur l'état d'urgence date de 1955, à une époque où il n'existait pas Internet, où il n'existait pas les SMS. Donc, nous devons nous adapter notre Constitution à ces nouvelles menaces et puis aux nouvelles armes que eux mettre en œuvre, mais que nous aussi, nous voulons mettre en œuvre. Kushtetuta ka të bëjë me këtë. Dakor. Masat që po merren në kuadër të Bashkimit Evropian do ta shndrojnë Europën në një fortesë. Flasim për një Schengen +3 më të ngushtë.
Moi, je crois que c'est un moment intéressant et Mendoj je që është pense, moment interesant que nous vivons un virage edhe jemi në një kthesë të rëndësishme. pour que nos amis albanais nous comprennent bien. Qu'est-ce que ça veut dire Shqiptarët duhet qu'être ta en Europe? kuptojnë mirë. Jusque-là, c'était un espace de liberté où on accroissait les libertés de Deri tani circulation ishte des një hapësirë, lirie, lirë lëvizje, On s'aperçoit que por un për certain vëmërese nombre de gens, ils sont peu nombreux, mais extraordinairement violents. C'est pour ça disa que tout à njerëz l'heure, të cilët nuk janë të shumtë, po janë janë jashtëzakonisht Donc, të est-ce rrezikshëm. que le dispositif dont nous disposons, Schengen, etc., Këto masa est që suffisant? kemi La ne réponse est Schengen non. C'est pour ça do të que kufizohen, le përgjigjja jonë gouvernement është jo. français a obtenu aujourd'hui de ses partenaires européens l'instauration, je vais vous passer Franca des détails de ce qu'on appelle ka marrë sot ka marrë le miratimin e partnerëve PNR, europianë për të un fichier limituar pak a qui shumë permettra vizën e lehtë të d'identifier Schengenit, beaucoup mieux les masat passagers të cilat aériens. do Nous bëjnë të allons kontrollohen, të également shtohen kontrollet. proposer Ne kemi des propozuar mesures à nos amis masa européens, të tjera, miqtë notamment dans evropianë, le siç është cadre për des... shembull Vous në savez qu'on kuadrin a pris un certain nombre de restrictions de circulation d'entrée sur le e territoire kufizimeve, national. disa Il kufizimeve faut të là aussi lëvizjes, peut-être regarder de manière un petit peu attentive si nous pouvons maintenir cette lëvizje të discussion cilat pendant un duhet temps për cilët do suffisamment jemi pak më long të pour kujdesshëm, écarter la menace. edhe të cilët do zbatohen në të ardhmen. Franca mban agjendën ndërkombëtare të saj, që do të thotë samiti për klimën do të zhvillohet. John Kerry në Paris konfirmoi që presidenti Obama do të jetë i pranishëm. Po, njerëzit e dinë që perimetri i sigurisë për rreth shefave të shteteve dhe të qeverive, aq më shumë për rreth zotit Obama, është shumë i gjerë. Ndërkohë që në Francë, në mars të vitit të ardhshëm, do të jetë gjysmë maratona e Parisit. Je me suis inscrit. Je tiens à y être. Do të jetë në prill maratona dhe në qershor kampionati botëror i futbollit, kampionati evropian i futbollit, Kupa e Europës. Ka rrezik për këto evenimente të mëdha sportive kur dihet që janë një rast që terroristët i kërkojnë, kam parasysh për shembull maratonën e Bostonit. Comme je savais que vous étiez inscrit au semi-marathon de Paris, je me suis renseigné juste avant de venir. Je vous tiens à vous rassurer, le semi-marathon est maintenu. Plus sérieusement, Para se të vija këtu e pyeta dhe më thonë që maratona është do të zhvillohet. votre première phrase est essentielle. Fraza La e parë France është maintient-elle thelbësore. son agenda Fraza international? që ju thatë është thelbësore. Ou bien Franca la do të ruajë të France gjithë doit-elle aktivitetet se që cacher? manifestimet që janë Doit-elle parashikuar. se terroriser? La réponse est non. Franca nuk lejon që ajo La të COP terrorizohet, 21. absolutisht jo. Est maintenue, même si les manifestations festives autour ont Edhe été takimi annulées. On ndërkombëtar va renforcer les do të mesures de zhvillohet sécurité. gjithashtu. Mais Ne do ta përforcojmë masat e sigurisë. pardonnez-moi d'être familier. Est-ce qu'on va laisser une bande de voyous empêcher Nuk le mund të lejojmë monde që një d'avancer grup banditësh të na pour lutter pengojnë, contre un fléau majeur qui s'appelle le që ne të réchauffement që të climatique? luftojmë kundër një të keqe akoma më të Vous madhe. aimez le që është football, j'aime le ndryshimi football. klimatik. On va laisser ces gens-là nous A mund empêcher të de jouer lejmë au të football? njerëz të na detyrojnë Alors le ne championnat që të- d'Europe që të mos sera veprojmë. maintenu avec des mesures de sécurité. Kampionati D'autant Evropian do que, të je vous le marrë, rappelle, la do të France a une zhvillohet revanche në à prendre sur l'Albanie. masa sigurie dhe ne kemi hak për të marrë ndaj Po Shqipërisë. flasim për gjëra tragjike, por ju pa më bëni dyshim më se- riktheni buzëqeshin. Megjithatë, regjia, ju lutem më ndihmoni pak me pamjet që e fundit të flamujve, zoti ambasador, shikoni tek ekrani këtu. Atëherë ditën e hënë, kur ishte dita e zis, bëm një vëzhgim në për ambasada dhe pam që ambasada e Bullgarisë, vëndëtar i Bashkimit Evropian, e Katarit, e Rusisë dhe e Kinës, nuk respektuan flamurin e gjysmështisë. Ç'u bën kjo? Si ndjeni kur J'imagine que vous aviez peut-être un petit peu plus de temps que moi. Je n'ai pas été voir Ndoshta tous kemi les pak më drapeaux. shumë La kohë se seule chose unë, que j'ai nuk vue, isha të c'est shikoj que j'ai gjithë reçu flamujt siç de ishin, tous por mes ka collègues marrë nga gjithë ambassadeurs kolegët e mi ambasador des lettres de condoléances. Plus précisément, ngushtimet e tyre më të thella, më que vous me saktësisht parlez de certains, me flisni les për ambassadeurs de ambassadeur Bulgarie, e Bullgarisë, de Russie de et du Russie Qatar sont edhe venus Katarit, signer erdhën le të livre de shkruan condoléances. librin e Et ngushëllimit. l'ambassadrice de Chine Dhe m'a ambasadori personnellement i pris dans Kinës ses bras na pour me përqafoi fort présenter les condoléances et la dhe na solidarité du paraqiti gouvernement ngushtimet e saj du gjatë peuple chinois. ceremonisë. Moi, je që është constate zhvilluar. que le monde entier est Pra soudé contre la gjithë bota barbarie. është kundër C'est ce qui barbarisë. m'importe le plus.
Kjo është simple gjë e oubli, rëndësishme. thjesht një arrest. Un simple oubli de mettre le drapeau en berne. Je donne juste une petite information, parce que Të jap një informacion ndoshta kaq të vogël, sepse je vous avoue que je n'ai pas fait du tout attention. D'accord. nuk À e kam cela, vënë j'avais as vraiment pak la të tête. aspekt. Ishin apo e flamurit në Bern, në gjysmë shtëpi. Në fund, zoti ambasador, dua të shprehem shumë shkurt në gjuhën tuaj. Je voudrais, en mon nom, mais je pense en nom aussi de tous les collègues de ABC News, toutes nos condoléances, nos sentiments de sympathie et de soutien. Veuillez les accepter. Non seulement je les pas accepte, le mais nom. j'en ai besoin. Jo vetëm që i pranoj, por Parce kam que edhe ce nevojë sont për ces këtë. témoignages-là pour qui, cette en ces déchenille. moments-là, sont Në këto les momente soutiens les plus forts. Et je janë me suis posé shumë une question, je shumë serai të très rënda. court. Pourquoi les Albanais ont été si Se fortement shqiptarët ishin kaq émus par ce qui s'est passé ishin là-bas? kaq u preken kaq shumë Parce que ato fondamentalement, atentate. je crois, le peuple albanais Sepse thjesht a un populli rêve, shqiptar qui est Ka një un ëndër, rêve européen, qui est un një rêve de ëndër liberté, evropian, d'égalité, de justice. ëndrën e lirisë, Et barazisë il dhe s'est senti drejtësisë. lui-même agressé. Et je Edhe voudrais është e ka ndier vetëm vraiment lui të exprimer aussi ma agresuar, të reconnaissance, comme je goditur. vous exprime ma Janë shumë i reconnaissance, prekur në shprehja ainsi qu'à l'égard de toute la rédaction d'ABC. e shprehja e solidaritetit nga ana Faleminderit shumë. Nderuar teleshikues, ishim në këtë bisedë me ambasadorin e Francës, zotin Bernard Fitoussi.